mirëmëngjesi dashurë shikues, klanë dëgjues të Radio Slan 92.9 në FM. Ju përshëndesim të gjithë në këtë mëngjes i cili është vlir pak i vrentur domethënë, dhe kështu ka përqen pak a shumë ditë sotme, mes vranësirave, mes diellit, mes revet buta, ndonjëherë e zezë si mund kaloj, mund të kryshën e pikëshiu, por që temperaturat sot ulen krahasuar me dje, me 1 deri 2 gradë, kështu parashikohet faktën që temperaturat sot ulen me 1 deri 2 gradë. Megjithëse Rafiala sot është e shtunë, data është 12 tetor 2024, eksakte ora është 7 pa pak sekonda, dhe si çdo mëngjes edhe mos harroni dhe nxitoni dashurmiq për prenotuar numrin tuaj në 069 40 41 003. Por çfarë do flasim ditën sot? Është një pyetje në fakt, se helbete edhe e shtunë sot, edhe mund të përsërisim një gjë. Dhe nisur nga shpreha beso dhe kontrollo. A duhet të di gruaja se çfarë ka në telefonin nga gjumi dhe pastaj bëhet një dyndje e madhe? 069 40 41 003. Me telefonat në mëngjesi. Po, mëngjesi. Kush jeni, nga prisni? Po, faleminderit, jam një zonjë nga Shijaku. Si quheni zonjë? Ana. Ana. Po. Po, Ana nga Shijaku, urdhëro. Unë pashë ishe direkt e nisë pashë temën. Po. Mo me duket një çudi kështu që po thonë nuk e shef burri apo nuk e shef gruja. Neve nuk i kemi këto probleme. Neve edhe majmë telefonet i njëni tjetrit edhe i kemi pa probleme fare. Kemi nga ato që kemi sekrete. E kuptoj. E kështu që unë habitëm se edhe një shoqe më thonte. Qa thoshte? Që burri tim i ka ra 2 herë në banjo, i ka ra telefonit të e majt në gjep me apo. E marrës. Kjo është shikëqe? Për mos me e mlon në shpi ose në tavolinë ose shtu. A, me vete. Me vete në banjë, që më duke i ullë, i kara nga qepi mrapa, 2 herë, tha. I qartë, pra duhet me majtë telefoni pare, jo mrapa. E, pa, shtu e ka majtë aja pare, ku e di më? E, i qartë. Po, pëse, duhet dhe në, ajo dyshonë? Po, pa tjetër, pa tjetër, sepse, je ku ato vëllina, le telefon të vëllina, më roj puna. Mos lu me letrë në banjë me, po kështë di? Nuk e di, po, unë për, ne për vete, jemi, bo, 65-70. Mashallah. Nuk kemi kësë probleme, është asë dritë, e asë të shti. E shqyqyr, e shqyqyr. E shqyqyr zoti 100 herë, se kjo është një gjohë negative shumë, shumë. Po, qërës për një gjohë me ma? A, ashtu, edhe ne po i ndigjojmë, po nuk është se kohat marim për ditë, po marves. Me që isha vetë një shembull i mirë, mire. Shembull i mirë, isha allë i uroj gjithë tjerëve. Po, të mos... Të për zotin është problemi madhë kjo punë. Të mos e morin celularin banjo. A, keni, mire, jo, mirë celularin banjo, po mësa ketë iqë për punën nevojës për banjo. Po, po, po. A lejnë të avolin. E, qartë. Mirë, motor, të frenderoj shumë për telefonatën. Falem një. Të mirë, të rovë, shtë edhe një emrin? Na, Kujtimi nga Firi. O, Kujtimi, ngri pak zërin, vëlla, urdhëro. Jo, gjoj, po gjoj. A e pa që shpikën këta telefonat, arën që në avioni. Po pse, more? Po pse, more, të telefonat i prisin i ndanë nga gratë, i ndanë nga furët. Po pse i ndanë nga gratë, vëlla? Po pse, se s'ka në mendje, marri negative, në ajto, nuk marri pozitive. Po ti më falë, po ti më ndje në vëndë, ke marri, si? Po mirë, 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 u që kam mendje, kam shpjet mendje, po ato që s'kam fare. Ja, thonjë të butë telefonin nga ditë dhe të prishën familje, të prishën lafë më të rrugës. Prishën dhe thonjë? Prishën më burë, ajtë parendezë qëmë. Ajtë, vla, suksese, burë me burë, e të mërshme, e të mërshme. Telefonat dhe mëgjesi? Mëgjes, Aldo. Kushini nga prisni? Lola nga Tirana. Lola hami më kra. Mirë, mirë. Po se ke mirë? Po, iqë, që ti, ani... E, mirë. Telefonat shpitime rinë të avodin, ha? Po, mirë. Po, tu gje telefoni, thote një burri, kush mori, e, kush më mori? A. Kjo më mori, filani ose filanga. E kam si fiksim, do pysin, kush mori? A që mund ka i se, po ti i pytja? Asë ti jera, asë ti men. Po pse pyta i dyshon, Mila, e kuptova? Po, dyshon të plaka. Po tani... Po një emi sri qajda, po, të një që, këtaterin të kanë shumë ashtu telefoni, po, puna jonë. Igo i më betëj. Se neve, shkoj vapa me shtetorin. Shkoj vapa me shtetorin. Mirë, motor, falenderoj shumë për telefonatën dhe të uroj gjithë të mirat.
Vjojmë, vjojmë, vjojmë. 7 e 7 minuta thoni që doni, jasë i nësa shpeti këtë minuta. Që që shfrytëzojni të minuta mëgjesi, sepse janë të bukra vërtet. 069-20-21-003 Mirë, me telefonatën mëgjesi. Mëgjes. Kur shini nga flisni? Skënderi, jam nga Krujë. Nero, si duke shme? Mirë, falim dhe. Mirë? Mirë. Shqyqyr, shqyqyr, amë nërë. Puno? Urdroj të ashtë. Dhe gjotë të të shqyqyr. Dhe gjotë të shqyqyr. Për e temën që ke vanë, ka shumë arsye, po ma shumë i ka pozitive. Që do me thënë? Pa. Beso dhe kontrolo? E para, në gjotë të. Po të gjithë, po të gjithë. Qatë du të bësh më shok e kem kokë. A. Në gjove? Të gjove, të gjove, po si? Po, edhe bashordja, si që kërkoti bashordës, edhe ajo ka të drejtën e vetë. Pra, beso dhe kontrolo, thua? Po, po. Jam i qartë. Në kohën e përpashme, do të thamë i aspekt. Dëgjohë, do më dëgjohë jo? Po, po, sigurisht. Në kohën e përpashme, thash, ka pas një aspekt ku nuk kishin celularën. Dashurën e kishe me tre gjana ishin, tre pika kryesore ishin me dashurën. Ashtu, anë? E para ishte mbajtja e sekretit. Mbajtja e sekretit, qartë. Mbajtja e sekretit, a ishte i dashur. Një, e dyta. U të thota jo me shku, jo kur do shë ti. Qartë, qartë. E treta, edhe pak më nev që të jetë të mnim për me majtë vetën. Se kuptoha tretën dhe jema, thuj? E? Se kuptoha? E treta, do më thonja, jepshet një gjarë simbolike që ta matë vetën. Je duke folë për të dashurën, e për gruan? Ma pra për dashurën. E qartë. Po, jo e si e soqmja, e mërë makinë, shke në hanë dreka, e zloj stimulimesh. Stimulimesh. Edhe dahen qiftet, prene dahen qiftet, do më thonë eshtë, si të thush, dashuri e pa kontroluar. E pa kontroluar. Nërsa dikur ka patur, do më thonë ka qenë grueja, ka qenë edhe dashura, po që smereshim vesh maj sekretin si burat. E qartë. Rozla, falemderit shumë për opinionin që ndave mene. Edhe një telefonat mimgjesi. Mimgjes. Ku shini nga fisni? Unë jam Negji. Negjo, si dukesh? Kome si e? Mi? Ja ka do. Dërta një arrume. Mi? I unë për temën desha pa, të dojshka. Pa, ordra. Unë kam 55 vjetë. Që kur kam dalë telefonat që i blem, 55 kur i im, 55 vjetë që jam martu. Ah, okej, okay, po. Po që kur kam dalë telefonat, aha. Buri im nuk ma ka kontrolu asiher, asuna ti, asa i mu. Pra nuk duke. Edhe kemi kalu një jetë të mrekullushme. E isha. Sepse nuk ishim që atim qishim njonit edhe tjetrit. E kuptova. Mirë në të... Edhe, shu, po s'ka të besim ke gruja o ke buri, nuk e pse ja kontrolo. Po pse thonë francezët beso dhe kontrolo? Ate e din ato që thonë, po nuk është... Kje kam thonë, po nuk është e vërtet. E qartë. Mirë, motor, shumë faleminderit për telefonatën, të urojë të minë, ndërko, ja të kemi në Vlorë. Figura? Mirë mëngjesi, Aldo të nga Vlora. Një qikë më butë, një motë të vrejnë të ursot. Aha. Po me të temën në... Se? Në shu pak, në atrazove pak, po. Po e kemi si problem të më thënë, të flasim në jotë, masë jotë gjithë, po shë... E qartë. Dërë si problem të më thënë, ke parasu shu pëse e more telefonin atje, pëse se le telefonin këtu... Ti e duke folu për një shok? Po për një shok, jo për vete, jo. Qartë. Jo se une lën tavolin atje, kuptom, po shë më kanë thënë disa rase, do më thënë që... Aha. Kemi vajtë në shpi dhe ke prasu që kemi pas me nxitim për të shkuar në tualet, po gjithmonë telefoni arohet me vetë, e kupton edhe pse more telefoni në tualet, etjera. Me gjitha të, nuk ka të thotë për të bërë gjelozës, di thonë. Me gjitha të, në Vlorë Aldo kemi pasur disa debate të vogla, por një vajzë e cila
rreth 19 vjeçë ka filluar domethënë të ndjej për një djalë, por që familja domethënë nuk e lë që të dali, nuk e lë që të ta takoj, le ta themi, mirë po kohët e fundit ka dashur që edhe vajza ta bëj familjari, ka thënë prindërit të tyre, por që prindit e kanë parasysh akoma domethënë është e vogël, duhet marrë shkollën, janë këto mera ku i prindit, le ta themi. Po vajza domethënë ka kaluar në form të fikti, le ta themi, ka rënë të fikët dhe ka shoqëruar direkt në spital. Ezeza. Tjetër. Ndërsa nën e Bi Aldos ka ndezur pallatin ditën e djeshme duke bërtitur dhe duke u zënë me njëra tjetrën dhe kjo ka ndodhur vetëm për faktin se vajza ka qenë duke luajtur me telefonin e mamës së saj, mirëpo në një moment i ka ardhur një mesazh nga një numër që për vajzën ishte i panjohur. Dhe një mesazh domethënë ku i thoshte që shkose un po të pres kur të dalë ai më merr në telefon. Mirë, po vajza domethënë nuk është ndjer mirë, ka mat të jëmën, ja ka thënë domethënë për mesazhin që ka lexuar dhe aty ka nis debati domethënë derisa është vënë në një dilemë që nuk di se çfarë të bëj. Atë me pak fjalë aty ka zbuluar tradhëtinë që i bënte mamaja. Po ka qenë në një dilemë domethënë që t'ia thoshte të jatit apo jo për fatin se do grindeshin dhe kemësh ajo ndarja pasaj që është çike vështirë, le ta themi. Lare. Për fëmijën. Qartë. Tjetër ke? Po, kemi në një lajmë të fundit ku dy vlezër zihen duke rahur, do më thënë, debatojnë në fillim bashkë të dy, po që më pas debatin e ose gjithë atë i natin e tyre ja kanë zirë kunati, se në fakta për atë janë zënë me njëri tjetrin, aha, për asyë se njëri për tyre ka parë kunatin me në shoqërinë e një vajze tjetër, por dhe nëse në fakot e fundit kunat e tyre është pak qefli, le ta themi, si që kanë parë njeri prej tyre, aha, por dhe pak pjetashës. Po në momentin që kanë debatuar të tre, do më thënë, të dy vlezrit kanë dhunuar kunatin, aha, por më ka për një diçka për shtypje, do më thënë, që karma, në fund, do më thënë, pasi janë ndar, i kanë ndar të tjerët, aha, i kanë thënë kunatin që nuk je më si në fillim, do më thënë, nuk kerën pak, i kanë thënë. Dhe aty janë larguar, do më thënë, e kanë mbytur debatin. E kuptova, e kuptova. Mirë ma figur, na mahnite me informacionet. Rofsh and qofsh. Faleminderit. Ndërkohë që zihesh kunetrit në Vlorë, Marko Mazini ka nxjerr një këngë të re. Allora ciao. Kështu quhet kënga e Sabodal. Nuk bëja dy javë, po që erdhi shumë me telefonatën e mëngjesit. Alo, mëngjesit. Kush jeni nga Prishtinë? Alma nga Laçi. Alma, urdhër të shumë. Ta një këtë bëjmë si të njëra se në gjitha gradi mi kërështare, her kjo dhije. Aha. Jo vetëm që kemi qëtë mi kontrolu telefonin. Po ne duhëm në dhije dhe sa le kom, po? Me mirë, me qartë e qartë. E dhe të shikë bësht njërën. Pavarësisht se burat prap janë ma të lërantë, se ne janë ma... Më mosofqarët. Por... Gjitha këto, gjitha këto që shojnë shkatrem. Jo të di se kush i rasa për të nga bërtas burit, nga thot i fjallë, në kërët në jeva jo, po ka dikan tjetër, a i shof telefonin se ka dikan tjetër. E qarë, ndërkohë, a i mund tjetë registruar në një faqe sportive, i vinë në notification. Pa tjetër, që ditë me pranusë dhe mund tjetë. Dëmën, nuk është e dike 500%? Tashi që ndollë, po tashi në që ose duhëm një familje, në që ose na nuk du të nëzisim shkatrimin. E qartë, më mirë durojë, duj? Pa, kupto, i qik, pa, jo shumë, po për adër të njëve qik, të shimë atë telefonit të e që të hajë. Aha. Që të mes. E kupto. Mirë, alëto. Mirë, më të falenderoj shumë të telefonat, në të rojë të mirat, ndërkohë, ora është 7:23 minuta, da shumë që vioni për të prenotuar në 0-69-20-21-0-0-3. Ju kujtoj gjithashtu që numri 069-20-21-0-0-5 është numër që i përket të surprizave. Ne kemi një surpriz për sot. Ja dhe kështë Albana, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, alo. Hami, i qikë më freskë sot apo më butë, si duket? Sot është pak më freskë të dje. Tha i buri që do bjenë me 1-2 gradë temperatura, di shka e tjelë. Ku ndodhe qa undi? Ndodhemi afër komunës së Parisit. Ah, sa mirë. Po çka ka aty? Kemi një surprizë për Mozën, e cila është bërë gjyshe për herë të parë. Moza? Kur u bë? Më dëgjon Albana? Po, të dëgjoj. Sa ka që është bërë me kapak? Është në katin e 4. A, në rregull. Ashtu po. Mirë zemër. Nisemi atyre me vrap.
Ndërkohë sa shkojnë nga të katërt, telefonat e mëngjesit? Mirëmëngjes Aldo. Ku jeni nga Prishtinë? Oli nga Pieri. Oli, hami motra. Ju uroj një fundjavë të bukur. Gjithashtu, gjithashtu. Urdhërat. Për filmin tem shumë e bukur. Aha. Por në shpinë time nuk ndodh kjo gjë sepse ne ndoshta edhe çik mosha. E qartë. Ju ka bishin çik më të rinë dhe mund ta kontrollojnë. Edhe mund, ë? S'ka recet kjo gjë. Mund ta kontrolloj, ja, ose mund kontrollon telefon. E qartë. Po të din edhe këtë. Se kur ngjiten burrat lart e kanë bërë telefonin xham, e fshijnë. E pastrojnë, ë? E pastrojnë, se unë shikoj këtu poshtë. Sa zbret nga makina, fshin telefonin e rrugullon mirë, pastaj një të lartë. Do të thënë ti pati ndërgjegje vetë, ti... po me të ruajtë nuk bëhet asgjë. Ti kontrollon burrat e tjerë me llaf? Po, se jam aty në balkon dhe rroba, ose pi cigare, edhe shikoj, pastrojnë telefonin që një të lartë. Po pse, ku e shefti? Është parking. Jo, ti pas këtë sy shqiponje. Do më dhe në shefti që pastron telefonin e ja, po? Po, e shqipoj shumë bukur. Si e pastron? Qa shtu për i? I pëshin ato që ka, telefonatat që ka berë. Dhe ti e shef që ka balkoni? Edhe i këthe dhe njerë që se së shimbindur. Aha. E kuptova. Përruet asë njerë, po, të... po e pasin dhe gjithë vetë. E qartë, po të... Ka të rinë të dhe s'kam besim të njerë, e marrë vesh. Ashtu ka arë fora. Beso dhe kontrolo, tha. Beso dhe kontrolo. Sa francesë. E qartë. Mirë motor, shumë falim deri për telefonatën, rofshti. Falim deri dhe ty, a rofshti bukur. Gjithë të mirat, po. Albana Rita, a? Arita, por dira është e hapur. Su di e madhe. Isha dhe është e dira. Sigur që kjo është. Ajë, njëra ta shofin. Duke pa... Po, ku njëvat palatun? Duke ta njëvat palatun? Yeah. Ju jeni Moza? Kemi një surprise për ju nga Aldo Morning Show. Nuk është në blimë. Në regu. Qa thot? Të vishën pak? Ja, sa të veshë diçka. Sa të veshë diçka, e pa mdojërën hapë, për? E lënë hapë, se edhe erosin në një qikë, dhe me dhe në shpinë. Po atë palatë duke ta njofën. Moj, mos jetë e ka jo Luis Medical Center? Po. Pra thash, ku e kam parë. Mirë, ndërkohë që vishet Mozat, e dashëmiqit dhe njëri kujtoj, që nëse doni të bëni dikujt surprizë, fjala vjen të hënën, të hënën është data 14, me sebeb ose pa sebeb, nuk ka rëndësi fare, mirë është të na shkruani, ose edhe mund telefononi në numërin 069-20-21-005, numër të cilin ne kemi vetëm për surprizat. Mos u merakosi, sepse tortën e kemi neve, ju nuk harxhoni asgjë, ju vetëm jepni porosin dikujt që doni të bëni surprizë, me sebeb ose pa sebeb. Ka ditëlindje, s'ka ditëlindje. Ka martesë, nuk ka martesë. Ka fillu punë të re, ose edhe thjesht për qef, do të thënë, një person që ndoshta keni kohë, pa e taku, pa u dëgju në telefon, e të tjera. Kështu që numri është 069-20-21-005. Isha sa bënon shumë e Elbana Moza? A? Nuk të shtaja. Edhe shumë o abeti. Mirë, Moza është bërë gjyshe dhe dikush dëshiron të i bëjnë surprizë. Mund të ashojmë në këtë torta neve që mos më basim kohën, kur të bëjmë Moza, dele, torta nga Reka. Ah, erdi Moza. Ja, të të ha, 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 ha. Moza, mirë mëngjes. Mirë mëngjese. Si duket vetja gjyshemi? Ka surprizë, pura, e të felim deri. Po ti këtë ndrove se një riu me roba shpies ka në gjithë keqe? Po jo, po se pa, një të njëtur edhe po, nuk. Po punë e ma dhe mja, o, halë i ma, amana Moza. Me dead. Moj Moza. Gjyshe me qa e bërë, me quna me gotë? Me një vajzë që më ka munguar, gjithmonë kam qenë me qune, dhe kjo na ishtë poli surprizë. Ta ka bërë quni, a? Pa, quni, quni madhë. Si a bërë emrin? Amra. Amra. Si kukull besoj, sa u bë? Yll, një muaj i bërë. Një muaj që, lë kokë. Një muaj i satë. Ma merë mandja. Një muaj i satë. Edhe me siguri, rreth jytë ka thënë, moj siguri e jerinuar. Apo jo? E shef të bënda shurje të rinon. Mirë, dikush ka prur një tort për ty, me këtë rast, hajtë ti të urejnë dhe mozën. Faleminderit.
Ti sigurisht do e hash gjithë se tani. Duhet dhe me urujti qik? Jo diabeti jo gjonat, apo jo? Jo, jo, si shu jam mirë në këtë drejtim. Moza, ti punon, ja? Kam një biznes. Ke një biznes. Kush mund ta ketë bëmi? Kush më ka për këtë? Telefonë, se njësë nuk se njofim. Unë mendoj që më ka për bukuria. Ua, në hatë se ja. Kush mërët me biznes, ja urdra. Ja, foli në telefon. Foli. Alo, Moza, mi më gjeshe? Mi më gjesh. Kush jame? Bukuria, tha kjo, po di. Nuk është bukra. I, si ka bukra? Oh. Arita ati, e? Ja, ja. Ja, e shtiu dhe pak. Kush është kemi, Moza? Zemra, Moza, torturo më shumë, kush je? Jam flutura. Flutura! Emi? O, Moza, ne jetë të gjatë ndesa, zemra. Edhe ka shumë fat që të ka të gjyshe, je mrekullueshme, të falë dashuri, të falë respekt. Shatë njëroj shumë. Moza, urime, motra, shëndet e mbarësi. Mirë, faleminderit shumë. Mirë, pra... Alto, faleminderit shumë. Asi gjo, atë punë kemi ne... Shumë faleminderit. Asi gjo. Pra, si kundër se thamë, numri telefonit vetëm për surprizat është 069-20-21-005. Vioni pra dashumiq për të prenotuar në 069-20-21-003. I bjetë kemi shumë pak momente e publicitet për të rikëthyër për së rritu në studio, nuk vënojmi. Okej, mirë vioj me telefonatër, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi, si jeni? Mirë juve? Mirë, falemderit. Kur të rani, kur shenë jo? Unë jam e Teva Vogu, marrë nga Milano. O, bonjorno, e Teva, si duke shti? Bonjorno. Pëlqeve emisioni shumë, është... Bërde dhe? Po marrë një... Sa mirë. Po marrë një... Mire, bërë. Ishe të në eksu, është po marrë një hja, është shumë mirë emisioni, bravo. Rofsh. Në Milano mirë besoj aty, o? Mirë. Sa të bërë një të lepa? Sa vitë të bërë? Mirë. Jam një 23 vjetë këtë Milano. Mashallah. Regullu me sëmë në gjitha, o? Mirë, gjithë. Nga familja mirë besoj, o? Punë, familja mirë. Punë, shpi. E, si gjithë, punë, shpi, punë. Si gjithë tjerë. Smaron e herë. Bravo. Jo, atë herë. Që ishë punë. Por, e që ishë për një tenë. Mjetë, a për të more, besoj? More, më përqe emisioni. Më përqe, më përqe. Po, flasë, duhe se... Po, urdhëra, po të digjoj, urdhëra. Hame, tjepa. Uaj, tjepa. Pa. Unë në? Për te mora. Mirë. Motra Rofsh, falenderoj shumë për telefonatën, edhe të uroj gjithë të mirat. Okej. Luma ta që bëj nani në të momente. Param, param. Mi jemi me telefonatën, mi mëgjesi. Mi mëgjesi, Aldo. Kushtjeni nga Prishtini? Mi mëgjesi, kushtjeni nga Prishtini? Fredi nga Fjeri. O, Fred, si duke shti? Mire, të mora dhe tije. Që nga rrugës e? Po. Urdhëro, Fredi. Tema është bukur, po të athem që pendo të gjemë telefoni sot, se duhet vigilencë me madhe, rritët sociale bëjmë punën e tyre. Po pse vigilencë? Janë sofistikuar gjerat. E kuptoj, po pse me vigilencë? Qarë do fshesh, vla? Sepse sot, me këto rritë sociali që eshte, besimi ka humë. Ka humë burë besimi? Në familje janë në shkatrim vetëm nga rritë sociali, sepse i del atje me një profil tjetër, edhe në fakt është tjetër për tjetër. E qartë. Unë mendoj që vetëm rastësia, ose vigilenca dhe drejtim televizive të partnerit mund të qojë në sukses në zbulimin e gjërave. Po për telefon nuk të pyet një, se a i ve një emër atje banka dhe kërë shumë druhe që po të me banka nuk e zetorë me telefon. Banka shumë djeshë para bunën.
Që që duhet them që vetëm me kontrolin e këtyre levizjeve, me vëzhgim të theluar, mund të kanë partnerin. Po, që, telefonin shkot, telefonin nuk ka duhet gjenë telefon. I e i parimit beso dhe kontrolo, këtë po thua. Po, beso dhe kontrolo dhe vigjirenca duhet e shumë e lartë. Vigjirenca e lartë. Ka shumë gjatarë sot. Ka shumë. Ka gjatarë burra, beshkuj, ka gjatarë femra. E qarë, jo, edhe femra, da? Po, po, janë me të rezikshme femrat. Ruajnë këta që kanë tituj biznese, që dhe... A, të pilojnë, po. Me marifetet e ndryshme, se do dish da, Aldo, që një femër me ndonë për shemë unë që të zëri 3-4 dashnorë të pasur, edhe siguron jetën e ke prasë që janë. Nga të buron ty kjo informacion? Po nga vetë jetë, Aldo, sepse femërë sot janë shumë të rezikshme. Po pse të rezikshme? Aldo, po. Sepse ka shumë femra që mbështesin jetën jo te puna, Aldo, mbështesin tek te paraqitja fizike të tyre. Po, po ke një femër në këtë paraqitje nuk ja vlen vetë punojë. Jo, e marr vesh, po ne po flasim për persona që kanë krijuar një familje tani. Apo jo. E kanë krijuar familjen, po i kanë burrat në atë nivel që kënaqen kur gruaja vjen në shtëpi me me të ardhurat. Me të ardhurat. A gruaja vjen me të ardhurat? Është qartë. Që një gratë din ke zgjedhin për burë për të pasu hapsira. E goptova, lërë se e themi. Mirë, vlas, falenderoj shumë për telefonatë. Në rovë, telefonatë tjetër mi mëgjesi. Po, një me mëgjesit mirë, uroj. Gjithashtu. Urdroni. A të qësë po beti? Mirë, ti mirë? Po, mirë jemi. E qarë, duhet me kontrolu, beso dhe kontrolu telefonin. Për zotën, kjo është preje Stalinit, nuk është preje e jona. E Stalinit kjo? Stalini e Vrogja, si që ka shmese, për nuk pojim në politikë fare. Ja, mos fut. Jo me kontrolua, po me kontrolua i qenerë. Unë për vetën ti me kam një punë alë, mund nga Tirana jam. Po, unë. Duhet me kontrolua për tjetër, se përse kontrolore shket nga shinat. Do dhe në ti po e vërteton munges e mbesimit, apo ja? Jo, unë kam frikë. Unë kontrolua nga frika, jo se... Kam problem. Pse valla, personin që kënë kra, s'ke besim ti, e ke marrë për frikë. Valla, kam frikë, ma mi pëse mësë ne kontrolua, e t'ke ma i qetë. Po që të kontrolosh më burë? Telefonin kërë e parë, kush mori i dejtë mu? Ka marrë halla. Halla, pa halla e gjëri nga zonë, si i thëmë, ku t'i bimë telefonin, kështë pja i thëmë, bëje këshu me Gjibuti. Me Lira Voce, do Francisco. Lira Voce. Edhe del hava. Për zotën, une nuk kam probleme tila, asë nuk e kontroloj dhe asë nuk më dojë. So kam një punë aldo që i kam bëj me shumë tema ditën. Punon taksi? Ja, kam punë e tila shu që punoj me tema. Pa rriti me më kontroloj jo, me mu dhe ishte ndaj 100 herë. Pse? Jam korekt të familja, jam korekt të shpia, nuk kam në bëj, asë nuk më kontroloj. Punë ashtë kur deri a shpise, pa di unë që e korekt. Pa jo e kujta një shpi, që jam në regull, jam punë. Oke. Në regull? Në regull, ti e di, ti e di. Dhe të rej, ditë marë e kalofshin sot. Gjithë mirë. Dhe po bona kati të afus për prezent të ashe. A, shne? Alaj për kokës që vërte më shkuma nga i drek. Me? Vesh me nusën. A, në regull, për penetra është zonin di. Êshtë ka dhë bashkirë, për në kam gjëti. Në rekord, mirë. Kur t'jesh vetën në bëjzile prapë, mirë vla? Jo, sot jasë, përmë. Sot e lejmë, sot e lejmë. Ajë, gjithit marë. Shëndet e mbarësi. Gjithë të mirat. Mirë, ne vjojmë të jemi prapë. 069-20-21-003. Mirë, vjojmë. Me telefonatën më gjësi. Nga Shqiaku. Edhe njërë më falem rinë? Lejda nga Shqiaku. Lejda asë ju këdive të zemër, mirë ja? Mirë, ju mirë. Me shëndet? Tani, ta për temën, më ndimin. Kjo fjallë ka gjithu beso dhe kontrolon në vitët e përparme. Kër burat bërë një gjithka, një pur. Të mosu ma shtroni në ka pështi një fjallë beso kontrolon. Po sot në këtë dit, për telefonat, mos kishë besim në një familje burë e gru, nuk shko kjo më abet. Po s'pati besim në një qipë, në një familje këtë që jeton. Po bravo. Këtë që rrimbash, e para, nuk rrut, asë mashkudi, asë femna, pur.
Te përpara kush kishte telefona, nuk ekziston në tradhtia. Sigurisht, po. Apo e kam gabim? Jo, më jo. Pastaj telefoni është kanë dalë se ka përparu jeta, për të marrë punë, për arsye familjare, për çdo lloj arsye është një mjet punë të apo. Are, ai që ka dha menën e bo dhe spyta për telefon, e. As, jo të shi, edhe që e nda menjën, mos kujto se 20 ditë në bërë sekreti. Arroje. Merë dhe shë. Ama, nuk jetë të qyqja, që e të sfarë, më shë. Kur, kjëriju, në jetë do të kishë besim dhe komunikim. Po spate këtë që jetën, arroje, për mu, që jetën në familje, e qartë, që jetën për jetën. E kuptohet, kuptohet. Në kuptohet, zotë i ardhe, që është këmë abet. Dhe telefonat për trut gru në burin, ashtë si. Unë telefonin e li lirë, në dhe burim. Unë i them, kur bjen telefonin, kape burri temi fjallë, a e të tjo se është për ty nuk obisim. E jo të ri me fri kun, qyq, që kur në botë nuk ri. E qartë. Kam, zotë jardo, kam 27 vjetë pjesë, më arke të por zotë. Moj, ti në regulli e, po ka pa fund këshu që kam probleme. Ti ke shumë drejtë, është në menë natyre në srim datë, është i fiksum, nuk i që të bësh. E me? Ti tuti, është i fiksim aja, nuk është me logika, nuk o normale, apo jo? Po të në mbidin gjitha loj punës, loj robit, ato të poshtra që ka të fojnë gaj qik, ku të të beja? Në gjotë është ardo, me zotë e ardo në gjotë, në një fështë të pesja se ke punë. Me këto ditë, me një fjallë të robëve, jenë da 20 herë, 50 herë. E me, do së do të ndikojnë, më thë që atë dushti. Ndikojnë, ndikojnë, po të shi do të mdeshë vejtë, nësë shkatroho. E ma. Shkatroho, po me ba. Se do vi një tjetër, do jetë më mirë, po kjo sistema të shkë kjo kokar. Nga ana tjetër, është dhe shpreja, ku ka zësë është pa gjë. E di, është shumë e vërtej, po me zërë nuk bëhën gjojnë. E kuptoti që situatë është robje, bëjo? Të kuptoj shumë mirë, po qatë... Nga të ruesh për para. Është shumë e dritë, është po jam dakord në ty. Për ne bëthena. Po që të bësh? Kiki telefonat, kiki telefonat, kam njëra tjera, apo jo? E morën vesh, e morën vesh. Je keq, nuk duhet gjykoj asnjë. Jo më jo, për mua bëhet. Ma bëhet, për ma bëhet. Dëmra të fala, të urojë gjithë mirat. Faleminderit. Shëndet Marsi, telefonata e mëngjesit. Mirëmëngjes telefonata. Cila e fundit? Telefonata e mëngjesit. Vallai, s'jam të prit më. Telefonata e mëngjesit. Mirëmëngjes telefonata. Mëngjesi. Kush jeni nga Vlisni? Ana nga Tirana. Ana, si dukesh ti? Mirë, faleminderit. Me shënë të si këqen? Prapë faleminderit, se jam shumë e vjetër. A, urdhëroj dashur. Të zhi për temën. Për temën, po? Nuk kontrolohet burri, as nuk kontrolohet gruja. Aha. Ajo shprehja, beso dhe kontroloh shprehje Stalinit. Nuk besoj se në farë në idea mirë nga Stalini. E qartë. Në mos Stalinit, është një Stalin tjetër, s'ka rëndësi. Ai që do... Jo, është pjesht shprejhje Stalinit. Po, të një përgje, po. Dhe, ai burë ose ajo grua që do të bëjë diçka, nuk kontrolohet. E marrësh, nuk ka vlenë. Unë mund kem një, jo, unë mund kem një sekret, mund kem një sekret, me motrën i burrit, ajo po dojë me atreguja të regon vlajtë vetë. Ma e kuptova. Se kontroloj mu telefonin. E qartë, e qartë, e qartë. Mora vesh. Pra ti thu që nuk bëhet kjo mohabet. Nuk bëhet, është në plot kuptim të tjerë nuk bëhet. E qartë, e qartë, e qartë. Mirë, zemër, falenderoj shumë për telefonat, harrofsh. Telefonata e mëngjesit. Ando, si u di vetë i Maltën. Faleminderit, juve. Shë ju, mirë, Tom, i mire. Mirë, ku shenë ju? Unë jam këtë i ka plajit dushit, jam ka parantëfia. Para kush të edhe njerë? Ka parantëfia që mërisë. Po, ku shenë ju? Zylyfi. Zylyfi, po Zylyfi. Nuk e di, Steva. Edhe njëherë, se marrë dhe? Se kam tërë dhitë të isë, pritë se një ku dhijam, pritë. Oke, është më e rëndësishme të menesh me dhinë, më beso, kushton shumë. Mirë, atëre i bjetë kemi shumë pak momente të shumë ishë publicitet, për të rikëthyër për së rikëtu në studio, nuk vënojmi. Oke, e shtunë sot, e shtunë, e shtunë, e shtunë. Telefonata e mëngjesi. Gjesi Aldo. Kushini nga tisti? Gramoti nga Gramshi. Gramoti si të kam, bla, mirje? Mirë, si e ti, si agalo. Një qabët nga Gramshi, ma? A më jama, ka filluar qik preskia, lagështia. Lagështia është gjitha ndih, mirë e ka. Mjergu, sot, mjergu e madhë. Ka mjegu, po. Urdro, Gramoti. Jo, për temën unë mendoj që ne do të bëjmë jetës ta ma të kjesë, pa shumë
stres. E, mirë ke, po, se mos e kemi me komandë stresit. E, po, ne telefonën t'i lëmë t'hapur. A dy në gramë? Po, njeri t'i kodin njeri tjetërit. Aha. Ore, po pse, po pse... Nuk kemi qëpar të fshejim. E, qa, po pse mbani me kodën, po? Po, e, kure kërkonë t'i lima e, bëjmë jo me sy, jo me gisht, jo me... Kujt, po? Numra. Telefonit. A, telefonit, në regu. Telefonit. Aha. Edhe kështu që na qëlloj që jemi në makinë do përgjigjet, njeri kujton, tjetëri hap telefonin përgjigjet, mm-hmm. Ke telefonin tjetëri. Kështu që bëjmë një jetë për të qetë, më tani po, strese. E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Pa strese, pa shumë. E shumë që? Ka dhe nga këto pasaj që ta tregoj këtë të fundit. Në lidhje me? Po. Është e kundër të e kësaj. Ja, kuptoj. Ka më ka, sa duash ka. Qyqa, thaj, o gruta. Qyqa, thaj, po? E, më ka gjithë një halë i masas, nuk di si t'ja bëj. Mm-hmm. Ta sem, apo, ta sem. Po, sa thue burta, ne jemi njëri me tjetës. Po. Po, nuk ta sem, ta jo, ta. Gruaja jo, në di. Po, ta, thue ta. Leja tha se kam gjetë një dashnore, sa më ka kapi një dashnore, ashtu. Aha. Buda, la, sa, sa, qëfar ndodhi, sa. Qartë. Unë e di, sa, kujtova se t'kishe ndoj së mundet t'keqe, sa t'kishe t'am në njëtë, sa. Po nga i dashnore, sa, gjithë e kemi, sa. Ashtu, e? E, marve, sa. Kjo është e fundit. Kjo është shu, si anekdotë, se nuk është e ndodhë në gramë, sa, po ja. Në gramë, në gramë, se t'juam. Qartë, thua, jo moj. E fundit që t'am. Ashtu, e? E qartë. Të uroj një fundjavë të bukur. A, ajde. Të uroj të mirë. Shëndet e mbarësi, rrofsh e qofsh. Mirë shumë. Edhe si mund të shkojë mendja që në fundjavë ne të jemi pas zogun e Tiranës. A? Ja sa të marrë kjo. Me dele pratër një mëngjesi. O, mi mëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Unë jam nga Shkodra. Po kush jeni juve? Ashtë nga Malësia Molla Kretja, ashtë lasi me të morë një herë se... Faleminderit, po kush jeni ju? Jam Fatmir Qera nga Malësia Molla. Fatmir, si të kom Fatmir, mirë je? Mirë, kam barë me pushime për rrinë Bruxelles, fatë, por unë... Mirë ke bo. Ashtë një knasi me full të... Knasi e përbashkë, lua, knasi e përbashkë. To, desta mu morë vesh për temen. Po, ore, bujrum. Si funksionon në Bruxelles, si funksionon në Shqipëri. Aha. Kur je pa punë, do merresh me telefon e do... Ske qa ban, do mirësh me telefonet, do mirësh me gjana. Okay. Telefoni, për mendimin tim. Mm-hmm. Telefoni, ashtë për punë. Këna, ashtë, si thonë në zyrë, ose byro, ose me ta thonë. Aha. Po, e, këtë. Telefoni, ashtë për punë. Në pa telefon, s'këna jetë. Po, ta shi, kur ka në janë, në i drëli, në janë. Ata të do vine. Edhe mund këtë, a? Edhe mund këtë, po. One, gjo që se marrë një të rëshamu, pa tona, në nësoj, dhe një dashnore, në telefon. Po? Edhe, e, thëm, bëllet, do marrë telefon, edhe thëm, edhe, asë mesaz, asë kur një, po përse më bërë mesaz e një, telefoni ashtë. Për menimin tem, gjoja me ullët me kontrolu telefonin gruas. E qartë. E kam nisë edhe mesaj. E mora vesh. Mirë, bla... Ishte një knasi... Knasi e përbashkë. Para e jetën teme që i fola me ty, ishte një knasi e malle. Va... Faleminderit shumë brejte, e rofsh. Telefonat e mëgjesi. Alo, mi mëgjesi, Aldo. Kush jeni hapës? Kushim nga Dora. O, më gjitha. Qa bërë? Da pëndi mire? Një më mire, jashtë. Së shenë e terularit, Aldo. Për mua është turti këtë t'ja kronologjë grosës e së qupës telefoni, kur ja ke berë vetë, ke edhe mirë besim. Mhm. është turp, është turp, se... është i besimit, po. Të do të celularin, të thotë gruja, mere x se dua më. Aha. Kur ke një grua me karakter, edhe një qupë me karakter, të thotë urdoni celularin, se ti ma bleve vetë. Ne kemi prallë celularin, nuk e kemi për aventura. E qartë. Po, më të shumë të talto, më të shumë të do të them këshu. Më të shumë të kuj bre sot e blem për qejpë të lullarin, e ka për qejpë. Po mirë, normal, për qejpë. E ka për qejpë për të keqen, pa në e the muna qejpë. E qartë. Gjerat,
Ai shëndet të gjofshat mirë. Shëndet e mbarësi, ja të kësh zogu i Tiranës. Zogu, mos i të kamë zogu. Mirë mëngjes, Aldo, për shëndetje gjithë dhe një fundjavë të këndshën e zemra. E keqja ka kaluar, duhet të thënë që e keqja e keni hedhur pak shpinën dhe mendojmë vetëm për të mirë atë sot e tutje. Po për çfarë të keqje ke fjalën më? E them në përgjithë. A, në parim. E keqja ka kaluar, do t'jemi shumë optimist, adrenalina është kryesore për ta nisur mbas ditën, pasi se ne zgjimin e kemi disiplinë, si ne fillim e mbas ditën. O zogu, teksta. Ore, pas kërit komtarë jam rëmë? Po, mbrëm ka që një ndeshje shumë e forë që shtemë, ta Shqipëri që e ki, me pa tjetër që po, e kam djekur pa ka shumë, që shtemë vërtetën, me thënë vërtetën, po, si nuk është e në një tifozi madhi futbolit, qemë, jam patriot deri diku, vesh ato bluzat sportive, që kam dhe për e një. Sa për se, sa për shua. Sa për story mor bur, po, dhe në fakt me thënë vërtetën, po. Apo qënë t'i gafë? Brëm, ka qënë, po i pashtë të quna që ishin shumë ala me quna shkinga me fërë vërtetën, ku po t'i gjinuj, e pashtë nuk u dha stopi, dje kërtyna ato gosat një dy valen për tash, ishin vëndë dhe dina treja, e pashtë pak deri diku, dhe po laja pak trupin me fërë vërtetën, e një syke stopi, një syke trupi, jo po kësha gjenë ato dhe në banjën. Po ti, a, ti lash edhe mandenjës? Jo, atër është shpia 2 plus 1, shpia mami, hap derën, majtas është doma ime. Për një minutë. Është korridori, është nevojtoria, është 2 plus 1 dhe 2 balkone, zemër. Aha. 2 plus 1, për balë kam dhomën e ndenje, se hapa ke stopi unë, e pash ishin 2 velina treja, dhe thak të këshu për me që është komptarja, sa në to kërte një gota për qunat e për patriot, se të ta i sa i një, nuk e vurare me shumë dhomën, që do me më bërë, se për leja pak tru. E qartë. Me të shkoa, flokët në paru keri, gje jemi në qefë. O zogu, lutën mirë, më lutën mirë? Na bën krenar. Na kanë bërë, kemi në veshje tjetër këtë të hënë, unë kanë përgatë në veshje shumë të bukur, po pas nesër është një petë tjetër në veshje me të ndëvër. Jam i mirë një formuar i dashurim, që përse jam një gazeta rozë që shtetë. Rozë jesë, kërëzë rozë. Edhe përse jam brunë. Edhe pse jam brun, sepse bëjmë shumë solar me thënë vërtetën. Pra, ne nuk e marrim vitaminën D tani, zemër, sepse nuk është e ka shpirtin. Ore, pse bëm pysin mu, sa do rëndeshja? Po, fitovi Çekia, pra, bën 2 gola ato, zemëra, 2-0, ka dalë, zemër, po, pati, nuk e kusë, o zemëra, unë t'ja pujnë bish lugës, nuk e kusë... Po, në shkërkova ujë me burë, desha rezultatin. Rezultat, o zema ti, këtë vësh me një gazetar rozë. Po, rozë për rozë, po sa dollit desha më burë? Sa dalë dy për Çekin, sa fituar Çekia, jam shumë i trishtuar për të humbje me të ndërë. Dalohesh i dhe sytje, jesh shumë i trishtuar. Na i futën shumë fel me të ndërë vërtetën dhe nuk e prishtja të kukje. Po, do më dhe ideja është në kabën pa mëndje, apo qarë ndodhi? Shiko, nuk kishin një quna, do më të nërë. Po qa kishin quna, më nëse për ti të ishin bërë përbukuri? Nuk për shumë të ashturia, të fajdi unë si janë futbolistë. Po kuj diti si janë futbolistë? Me qime është do një për të bukë? Shiko, sot më maja, ka një kuq e ka një kuq o virë. Dhe në gjdo fis, ka dalë një pit. Po diskutoja me marë. Ndalohet të flasësh për vete. Po diskutoja, ashtura mua beti. Tani. Tani, këto qurat me qime, ishin dobet apo qarë? Kanë qënë dobet me jeta intime, jeta seksuale, kontare... Ore, po plasin për ndeshje marë burë, se për në rumen së tani. Po ndeshja, pra, dhe unë ke ndeshja duat të ta, jam një përfaqësues të ndeshje, i rrugës të ndershme dhe i rrugës të drejtë, dhe të ne hesim ndeshje për pare. Dijo, në qarë vëndimin, ne, tani? Ne dhe momentalisht është ndeshja tjetër ditën e hanë. Po, qa vëndi jemi? Qa vëndi jemi? Po, jemi pa Euro 2024, jemi Euro 2024. Në qarë vëndi jemi në renditje, Fredi? Ja, ta thërmu, në renditje jemi këtu, të gjitha ndeshjet kanë ekskluzivitetin e klanë HD, apo ja. Unë e ditë shumë. Tani, në qarë vëndi jemi në renditje, në basë sa në humbje je? Po jemi dikun nga mesi, dikun nga mesi, po jemi mirë. Po janë katër skuadra, ku jemi në mesin, vla? Po pra, do me thënë që, po a jemi në, dhe vazhdo të në prapë. Do me thënë, jemi mren? Po vetëm brënda, kërësori është brënda. A, u, filloj këta. Ndigjo të një. Ndërko, më ndigjo pak.
Konferencën e dytë ndërqeveritare BE Shqipëri dhe hapin e kapitullëve të parë negocues e ka përshëndetur edhe kryetaria e kuvendit. Në një reagim publik ajo shprehur se, po dëgjojmë kujdes. Ky është një sukses i merituar i Shqipërisë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Tani, çka ka dashur thot me këtë? Çfarë fshihet pasaj? Atëherë, fshihet domethënë që do të kemi shumë surpriza, që e keqja ka kaluar dhe që domethënë që Shqipëria do antarësohet, do të vjen një tjetër lajm i mirë, duar shumë komuniteti gay, që do të përfitojnë kredit të butë, urra më në fund të ardhën urë, dhe regjion të jetë, unë di që ata nuk e duan kreditin e të butë, e duan të fortë. Fortë e duan, e vërtet, e duan fort, duke qenë se është një grup vulnerabël i dashur. Çfarë është vulnerabël? Sa të më thon kjo? Të ndjeshëm që preken shpejt, që dashurojnë shpejt, dhe që duan shumë fort, por nga ana tjetër janë një minutë, që preken shpejt, ata spreken me komandë apo preken me komandë? Sika, janë ta gjëra që sepse zemra nuk komandohet i dashur. Po mirë, janë një sekond. Për sa sekonda mund të qashti? I ku koha ku qaj, e di ku qaj unë ta shu qaj për njeri unë e zemë, se për babin tim që zdi qëta këta. Po mi me një minut. Se për mami që është pa qef, qaj për tezën nga dursi që është me myk, nusja dajës gonja që së shmi, për njerëzit e dashur zemrës qaj zemrë. Nusja dajës e ka e mirë në agron? Jo, e ka antigona, daja gronja, ka vdek daja gronja, a disa vite që sjef të tonë më, në fashë për lotët e sinqerta dhe të pastra të zogut të Tiranës. Mirë, me telefonatën e mëngjesi. Mirë mëngjesi, Aldo. Kush jeni nga tisti? Unë jam Angela, flas nga Italia. Buongiorno, Angela, si dukesh? Buongiorno, bene. Il tempo che non sta andando bene, noi sì. Po, e, ma, dhe, ti ka neve sigur o hapi që koha, me thonë drejten. Po rregulluaj. Po, dje, fajalit je vështërsi me fole. Dje ishte pak mirë, ishte djelë dhe, po ajri nuk është shumë i ftohtë. Është me zagushi. Por, thanë të drejten, sot është tanë zi, qëllë, ftohtë nuk është. E marrësh. Ashtë ajri i drejtë. Do vi shiu, që do bëjmë? Si, shiu nuk mungon të ne. E qartë. Unë jetoj edhe në Lombardi. A, sa e bukur është Lombardia. Sa e bukur është, sa e vënd. Nëjse, ma. E bukur është. Aha, për tema. Ok, alora, atash po hinë të tema. Bujrum. Ishim të folë për punën e telefonit. Telefoni është një diçka i domosdoshëm. Është edhe për të mira, edhe për të këshia. Po. Varet si të punon truni dhe si e përdor të këtë telefon. Aha. Unë po telefon për shumë nuk mundëm me jetu në Itali, përse unë punoj me një program që e ka emnin Vekshë, unë do të punoj me te të forësa, si i thoi. Certo. Edhe se gjdo livizje që unë baj, unë me anë satelitit e dinë të ku jam. Êshtë bërë mjetë punet. Edhe unë jam e menimi që fëmive, minoren nuk duhet t'ja lash, nuk duhet me javlon, për apsy se ata nuk kuptojnë dhe kalojnë në disa gjana ekstremë. Qartë, qartë. Sot një një tali në moshën minorene që janë vetë vra, janë... O, aman. Kanë vdek për i këtune gjana se i në vjetë, që nuk i kuptojnë. E qartë, e kuptojnë. Kur vjen... Mirë, motër, më falenderoj shumë. Unë them këtu, telefoni është i domosdoshëm, po është edhe i dëmshëm. E qartë. Okej. Falenderoj shumë, zemër, të urojë të mirat. Ne kishim në fakt për maratonin Burg Grua, për gjithatë, okej. Telefonata e mëngjesi. Mirë mëngjes, Aldo. Kush jeni nga fisni juve? Bona nga Gjiro Kastra. Si e bona, Minja? Mirë, juve. Urdhëroj dashur. Ju përshëndes për emisionin. Gjithashtu. Shumë i mirë, tema shumë të mira. Sa për temën, në familjen tonë nuk kemi probleme të tida, unë shprova dhe në mesaj, po që telefonat janë një qikë nga trestar, po. Pa ja, më qëfaj ka telefonisht, është robi ka në trestar, e telefonin. E, pa tjetë, dhe po arrite që këndërodosh telefonin, do më thënë jetë anë qiftë kamatim, o të patë e besim.
E qartë, e qartë, e qartë, e qartë. E mi bona, sa mi bërë që morë. Falenderoj shumë e zemër telefonatën. Telefonatën tjetër një mëngjesi. Alo, përshëndetje, alo. Përshëndetje, ku shini nga pisni? Përshëndetje, flas Fabioli nga Dallas. Edhe një kushje? Dallas, Texas. Fabioli nga Dallas. O, Fabioli, mirë mbrëma, mirë mbrëma. Mirë, si dukesh ti? Mirë, falenderoj. Urdhëroj dashur. Po, do atë pise në lidhje me zogun e Tiranës. A, jo, për zogun e Tiranës nuk e kemi temë. Kemi temë tjetër. Mirë shumë, sa vajtjora, kanë kalu një minutë. Atëherë, i bjetë kemi shumë pak momente e publicitet, për të rikëtyër, për së rikëtyër në studio, nuk vënohemi. Okej, me telefonatë në mëngjesi. Mëngjes, telefonata. A, ju përshëndes. Alo, Aldo. Po, kushin ju? Unë jam Tiku nga Gjermania, ju përshëndes. O, Tiku, si dukesh dhe? Mirë, falem deri. Ju të gjoj gjithë njështë, në mëngjes dhe për 5 qik. Aha. Sa për temën, po. Telefoni, unë për ditë për bafe me vajzët e mija, shumë, e shi dem shumë pak, ka shumë pislegje, ka shumë kjera. E kuptoj. Të besh. E shi jetë ashtë, që ato së rindor. Nuk rindor, të më dhenë, duhet me kontrolu e masera. Po, i njëti mua bet, pikturon në një diqka, bejnë në një gje, prap telefoni sigur i treqë për shumë. E qartë, e qartë. Mirë, të urojë të mirët, shëndet e mbarësi. Provojmë tjetërën, telefonata e mëngjesi. Mirë mëngjes, telefonata, nuk asë njërë, nuk asë gjë. Okej. Po mirë, në të momente historike, ja të kemi me Armanin e Myzeqes. Arman, si u këtive? Mirë mëngjes nga Myzeqeja. Unë jam këtive mirë sot, edhe Myzeqeja është këtive mirë sot, si që dim e shtunga përkon qithmon me ditën e pasarit të Myzeqes, dhe shumë prej banorve që nuk i shikojmë dhe gjithi avës, i shikojmë pikërisht ditën e sotme. Ku i shef, që vëndi? Dali shëtit jemi, dhe më thënë, sepse i kalë zbatojnë disa ligjet të pashkruara, që dhe më thënë nuk duhet dalë, nuk duhet bërë, dhe kjo i bënë ata që i mungojnë paketet sociale. Sot, ditë shënuar, 12 tori. Sigurisht ditë shënuar, sot, dhe kemi ditën e falenderimeve në Kanada. Në Kanada? Po pse? Po nuk është sot, vëlla. Sot është? Sot, no. Po jo, më zogu. Si jo. Është e intjen e fundin, duket? Apo është sot? Sot, Kanada, po kënjeft e Kanada për ta falenderu? Kënjeft. Po, e para njërë për shëmullë kemi emigrantët e Myzeqes, që kemi në Kanada. Se ka dhe Myzeqeja, djeme dhe vajsa që shkojnë dhe punojnë dhe jetojnë andej. Dhe normalisht që kjo i fest që i kujtojmë ne, është pozitiv dhe për ta. Ma mori mandja. Tjetër, që kujtojnë dhe festonin në Myzeqes sot? Sot ditë shënur, ditë e madhe sot? Tjetër, kujtojmë të Michael Schumacherin, që ishte një nga pilotët e parë, i cili, dhe më thënë, fitoj, dhe më thënë, vazhdimisht kampionatin e Formula 1, ose si të quhet ndryshe Formula 1. Po mirë, dhe më thënë, dakord, klasim për 2003-shin, ka ko. Tjetër, një emër i madh, një emër i madh. Një emër i madh që ka ditë lindjen. Me thënë se drejtën, ato emër që përshikoja unë që kishin ditë lindjen ditën e sotme, nuk përshikoja një emër që mund të njihet dhe mëse që. Se, ma bërë, ma vërë se në duke këtë. Luciano Pavarotti nuk para një filmi mëse që, a? Luciano Pavarotti, po për të që e njojmë. Për të që e njojmë. Atere, dhja të doli mashtrimi, ha? Jo, nuk është të doli mashtrimi, a, po lesemi një gjë që duke qështë të italianët a ne i kemi dhe setanët, se jo shkojmë shpesh, jo kemi pjesë më të madhe të njëzë aty, dhe të më thënë italianët a ne janë bërë si shpesh. Po që do bëni sot me rastin e ditëlindjes Pavarotit? Me rastin e ditëlindjes Pavarotit dhe përfitojmë dhe si nga dita që është pak e vritur sot dhe është tunë, që një pjesë e konsiderueshme njërzve
nuk kanë punë, pse jo të bëjmë një zgarë. Një zgarë për Pavarotin, po shumë mirë. Do e ftoni? Po, të bëjmë një zgarë dhe ja, kemi ja kush, pak... Ja ku është Italia, dy hapa, se nuk e ftoni? Po, 50 euro biljeta, po... Pra... Po tani, mërta? Po. Pra, nga nga jote ti i bënë thirjen, pa marë si që vjena, zvjen punë e vetë. I vim thirjen, po mendoj që jo jam dhe pak e rezervuar për ta bërë drejt për drejt thirjen vetë, sepse nuk është ideja vetëm vim thirjen sa për të justifiku. Jo, më jo, më falë. Thirjen që ta rrihet, dhe duke bërë... Në mos a i dikush e dëgjon, dhe ti nga anë e jote, në emër të muzeqes, atër bëj një ftesë zyrtare, jepi. Unë si Armani muzeqes, ftoj Luciano Pavarotin, që të vijë të bashkohes festës tonë pikërisht për ditën e lindjes së tij. Po sikur ai thot hajde juve. Po dhe po na tha do t'i vëmë se tani për ditën sa i vim vallës, po ta shkojmë deri në fund. U lart qoftë shkon juve. U po. Çemo? Po plapo ka vdekur Pavarotti më burr. Po mirë më dha, ai që do festoj mund të ketë një ri, një familjar i tij që ne do Një do festojnë, si do ka lidhje se si e drodhe, Pavarotti vetë mund t'je dikush që i ka rritur e mrinë, apo mund t'je dikush që do t'ja ta kujtoj ditin e lindjes ti, dhe pa tjetër që... Sot është dita zbulimit Amerikës, apo... Kush e zbulu Amerikës? Kristofor Kolombo. Po si, aja... I kemi zbulimin Amerikës, po. E ti për në fund? I lamë me mbërësia për në fund, për vetë faktin se përfitit, unë e kam thënë disa herë që përfitit për Amerikën, shumë prej banorëve të muzeqes duhet të përfshihen me diçka. Sepse e kam shumë kef, edhe pse nuk kanë shkuar, edhe pse nuk e kam pasur mundësim, për shembull që titojnë aty të kanë ndryshimin me disë Shqipërisë dhe Amerikës, që temi, një për shteteve të Amerikës, ata prapë vetëm jam me idejnë që duan të shkoj. Okay. Arman. Pa. Suksese në jetë. Rofsh and Chofsh. Okej. Okay. Një duet, nuk është duet, dhe më dhe në është as kuartet, jo? I bje Pavarotti dhe Spice Girls me këngën Viva Forever. Telefonata i mëngjesi. Mëngjesi, alo. Kush jeni nga pristin? Shëndetja nga Saranda, Hanefi Braho. Edhe një kush jeni, mbalë? Bravo nga Sarata. O, bravo, si duke të da, mirë ja? Mirë, si ja kalon, si ja keshë ndetin. Dërë tani, mirë, faleminderit. Kur të rejtashur? Këna qemi dhe me emisionet tua që unë dje kemi zdo mëngjes kër jemi të lirë. Kër jemi këshu, pas të daj. Me qa me nërështi, bravo? Unë jam punoj në shtetë. Punoj në shtetë? Agronom. Agronom, o, super zanat. Më thuaj, bla. Sa për temën? Aha. Kuptojmë tani me këto streset që ka njerëzit, dihet që ka shumë stres. Po, dhe telefoni është pjesë e stresit, mendoj. Halli i madh. Tani, ku ka pastërti, nuk ka problem për gjërat të tilla. Ama ku janë pjesë të xhelozisë, për të eliminuar 30% të stresit dhe të xhelozisë, leje telefonin të tavolinë dhe mund të kontrolloj, se është një problem për shëndet. E qartë. Për njerëz të pastër. E kuptoj, për mi ba, e. Tani... Ta dajhem, se është një këshedi. E kuptoj, kështu që nuk është një problem. Ja, okay. Të kontrollohet, mos kontrollohet, s'është probleme, po. Mirë, bravo, falenderoj shumë i dashur. Hajde, faleminderit. Shëndet e mbarësi. Kemi edhe shumë pak minuta, miq, diku te 10 minuta. Kështu që bujrum, 069-2041-003. Këtë këngën, para se shkojmë në Shkodër, sa më shpejt. Të shnjese për këtët mi amor, la cosa buena. Është shumë e bukur edhe rezatun, mi e prajtësi edhe sensacion. Po zoni sajtë suit në telefon, ndryshe nga tjerat. Ajo i kalon, zitha i kalon, esta me i rejna. Aman, sot jep më djepa. Aman, dështin t'i këthima. Aman, sot jep më djepa. Aman, dështin t'i këthima. Unë e qeta, dështin e qeta. Si frimzimin më të bukur, që më fali gjeta. Unë e qeta.
Ajo s'është për bardhë, ajo s'është i rushë. Ajo nuk është Liza, ajo s'ko sulkushë. Ajo s'është Samanta, s'dafia Silvana. Ajo nuk është Dua, s'rita Asriana. Ajo s'është Maria, i kalu Santana. Ajo nuk është Gjilo, as Luana. Ajo s'është Alketa, Shakira në bicikleta. Ajo thjesht është e dreta e vërteta. Ajo dhe best e unë thes, e unë thes, e unë thes, e unë thes. Po du me shiju. Ajo mu ma këthen njësoj. Tigelin, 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 tigelin. Por mu, I like it. Ajo mi like it. Si në ma të fatin do rëkin në shkru. Me kom bash, me kom bash, me kom bash. Në s'ka deja, po pas ta e në këtu. Unë e qeta, dashtin e qeta. Si frimzimin më bubu, qëm që më fali gjeta. O, unë e qeta, dashtin e qeta. Ajo se para se funit, po e të do e për të të. Ja të kemi në Shkodër, është dhe më një mëgjesi. E, ta kështë hapë atë së shkeqë për të shkapë mikrofonin. Mo, su e kemi e? A, bo, bo. Ufi, ka... A, ba, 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 ba. Ja, vedem një sekundë, sa të regullojmë që gjerat. Okej, okay. Nërko, ora është pa 11. Pa 11 minuta. Ola, si sigur të gjemi, zemra. Jo, s'po vjen zëri, për qamet, nuk vjen zëri. Sa të vaj. Mirë, provojmë telefonatën ndërko. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes telefon. E marrim edhe një herë. Ah, ky fundi, gjithmonë ky fundi. Por edhe e mbyllim, s'është problem, po puna është që ishi marr. Qoftë Olën, qoftë edhe telefonatën. 069, po. O, një sekond. Nuk e dëgjoj fare për qamet Olën. Fare, fare, fare. A, Ola? Jo. Telefonat e mëngjesi? Nuk im. Okej. Okay. Rofshi. Mirë, i bie të mbyllim programin për ditën e sotme dashur miq, me sukses dhe me lavdi, duke juruar gjithve një fundjavë sa më të mbar. Shëndetemi gjithçka, trut e kokës në vend, pale nas pak më një anë vitetin. Kalofshi mirë dhe me kismet zotit, dëgjohemi e shikohemi sërish të hënën në 7:00 minuta.